në zbatim të planit të masave të hartuar nga drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, për garantimin e rendit dhe sigurisë publike në dy aktivitetet masive, në malin e tomorit për festën fetare dhe në Korçë për festën e birrës, policia rrugore ka marrë detyrimet e saj të përcaktuara në të plan masash dhe ka filluar zbatimin e tyre në teren. Në këtë kuadër, policia ka rritur prezencën e saj në rrugë me patrullat e lëvizshme, të pajisura me mjete të paloguara, me alkohol testus, me kamera, dronë dhe aparate fotografike. Gjithashtu, në akset rrugore, Lushnjë, Skrapar dhe Elbasan Korçë, janë instaluar radar në pika të ndryshme me qëllim parandalimin e shpejtësisë të normave të lejuara, gjë që sill përpasoi përfshirjen në ngjarje rrugore të atyre drejtuesve mjeteve që abuzojnë me shpejtësinë duke rrezikuar jetën e tyre dhe të përdoruesve të tjerë të rrugës. Njëkohësisht, patrullat e lëvizshme në këto akse të intensifikojnë kontrollet duke përdorur alkool testuese me qëllim parandalimin e drejtimit të mjetit nën efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur. Nisur nga fluksi gjatë sezonit turistik, me i shtuar gjatë fundjavëve, policia ka instaluar radar duke filluar nga rruga e Kombit, Lezhë, Shkodër, Tiranë, Durrës, Fierë, Vlorë, Sarandë dhe Gjirokastër dhe ka rritur prezencën e patrullave policore të lëvizshme në këto akse për parandalimin e ngjarjeve rrugore.